Me çdo vend të Evropës, dashur bashkëdhetar, ka qindra lloj race. Ashtu mendojnë Edi Rama me Sali Berishën, që ka sjell nga Izraeli, i kam parë me ato kapuqet, po jo të dashur shqiptar. Ne jemi shqiptar, le të vinë për tregti, po jo të jenë këtu në tokën e Shqipërisë. Mendojnë të sjellën musliman me fustan, po jo të dashur shqiptar. Ne e dim si janë hoxhallarët, janë të pastër, dofta me arde kanë qenë, po janë të pastër shpirtërisht, janë të pastër të veshur, nuk janë me fustane, nuk duan të na i kthejnë fenë, pavarësisht se ne e dim si është Shqipëria, ne e dim si kemi qenë përpara. Pastaj ne s'kemi dallim muslimani nga katoliku, katoliku nga krishteri. Pse ne me shekull kemi vajtur kur bëhen pashkët, vjen musliman, kur bëhet Bajrami, vinë katolikët, krishterët. Ne jemi një rasë, ne e dim historinë tonë. Feja jonë është ky flamuri. E din shqiptarët. Po duan të na ngatrojnë, si italiania kryeministra dolte të sillte ciganët e Evropës. E ti baj Italia është cigan, Napoli. Atë janë e vjetër, po jo në tokën e Shqipërisë. Ne nuk do lëm asnjëri të dashur shqiptar, pavarësisht se i kanë bërë kampet. Edhe kampi që është Durrës, me fshat, me indian, me Pakistan, ditën që bëjmë qeverin, u themi, hajde, ikni për te detit. I marrën me vapor dhe t'i shpjem ku e kanë vendit tyre. I lem afër bregut të vendit të tyre e themi, bye bye, shkoni atje ku e keni takuar vendin. Jo në tokën tonë, racën e nuk e përzim. Shqipëria do bëhet vend turist të dashur shqiptar. Për behar edhe për dimër. Do zotrojnë vetëm, do t'jenë, si që keni zjerë një fjalë juve këto shefat, do t'jenë shqiptarë. Dhe askush tjetër.